Të thëmë drejtën sotë patëm një lojë mjaftë vështirë, duke parë parasysh kvalitetin e Prishtinës, ka lojtarë shumë cilësor, lojtarë cilët kanë luajtur në ligat evropiane, siç është Dall Kucuri. E kemi ditur se do tjetë mjaftë vështirë, e kemi ditur se do të mundohet Prishtina në çdo mënyrë ma dënoj, mirë po ne jemi përqendruar shumë sot në reportin defanziv, ku djelë moshat e mi i krytën detyrat në mënyrë më të mirë të mundshme. Edhe besoj që me lojën e sotit do t'ju kthehet edhe vetbesimi lojtarëve, do të mundohemi maksimalisht të hyjmë në çdo lojë me shumë çësje serioze, të jemi qëndrueshëm gjatë 90 minuta, duhet jemi sinqer sepse ekipa jo nuk është mirë e përgatit fizikisht, edhe duhet me di që kondicioni nuk blehet por fitohet. Kështu që në këto tri gjirët e arshme do të fokusohemi që vetëm me dëshirë dhe me një vullnet dhe me një angazhim maksimal të mundohemi që spoku të ikim kësoj zonës ku jemi në fund të tabeles, edhe në sezonin e arshme do të mundohemi që të komponohemi, të marrim edhe disa lojtarë të ri, edhe besoj që kryesia do të konsolidohet, kështu që unë mendoj që Ajvalia nuk do të dorëzohet deri në fund. Ishte duke thënë që skuadrës ju është kthyer besimi. Duket që të kanë shërbyer mirë këto një javë e gjysmë sa i kishe pushim? Po puna ime si trener është e suksesshme sa unë më të forcoj karakterin futbollista, sepse futbolli siç e dim i don njerëzit me karakter të fortë, jo gjinin e dyshim. Kështu që jam munduar t'ja forcoj karakterin, t'ja kthej vetë besimin dhe t'ja shtoj motivimin. Edhe besoj që i kemi kryer këto me sukses, kemi pasur disa seanca, kemi pasur faqe, kemi pasur një pauzë 10 ditore. Jemi munduar ta komponojmë ekipën sa më mirë, edhe besoj që sot u shpagua ja që kemi punuar gjatë gjithë javës. Pas mbrojtjes së mirë në fund, i patë dy raste ideale me Kelmendin fillimisht dhe me pasën Malokun për ta fituar gjithë ndeshjen. U duke shumë i nervozuar, sidomos te rasti Shqiprim Kelmendit. Po nuk guxonaj aty ndodh një lojtarit me siç është Shqiprim Kelmendi, është lojtar jashtëzakonisht i mirë dhe lojtar me përvojë. Shqiprimi dul në situatë një më një, e kaloi shumë mirë, i kryti detyrat shumë mirë, mirë po në fund shutoi pe kondet të vdekur ku i kishte dy lojtarë të lirë. Pasoj këta lojtarë i lirë ne dënojshim Prishtinën dhe fitojshëm që do të ishte një mrekulli për neve. Sot një futbolist i ri që ra shumë në sy, ishte pikërisht 17 vjeçari nëse nuk gaboj Kçiku. Ti them të drejtën, jam shumë i lumtur që sot dul në skenë një super talent Edison Kçiku, i cili është një lojtar jashtëzakonisht i mirë, një lojtar e ka një shpejtësi jashtëzakonisht e mirë, është lojtar që vrapon shumë, është lojtar që në situatë një më një depërton shumë mirë, edhe është lojtar i fuqishëm, ka shkallësi shumë të mira. Unë besoj që ky lojtar për një kohë shumë të shkurt do të del në skenë në elitën e futbollit kosovar dhe besoj që edhe në arenën ndërkombëtare do të depërtoj ky lojtar. Jam shumë i lumtur me këtë lojtar dhe me angazhimin e tij dhe me lojën e tij që e ka zhvilluar sot. Një paraqitje shumë pozitive bëri edhe portieri, sidomos në pjesën e dytë. Portieri Betimi, unë i kam treguar sot edhe në analizë, kam thonë që ti je një ndër portierët më të mirë në Kosovë, e ka vetbesimin, është një lojtar, është një portier shtatlart, i ka refleksa shumë të mirë, edhe është në formën shumë të mirë sportive. Besoj që do të jetë një ndër portierët më të mirë në elitën e futbollit kosovar dhe besoj që shumë shpejt edhe selektori do t'i bie në sy Betimit që ta ftojë edhe në kombëtarin e Kosovës. Atëherë pas ndeshjes deklarove që shpreson që klubi të organizohet sa më shpejt dhe të paguaj këta futbolist. A ka borxhi klubi Ajvalis? Që them të drejtën, e kemi pasur një krizë financiare, gjë që është shumë normale për çdo klub, sepse edhe në klubet e mëdha evropiane ndodh kriza financiare, edhe te ne kjo ka ndodhur. Mirë po sot, pas lojës së shkëllqyër të futbolistave, me njëherë dollën me një komunikat kryesia, bashkëpunori i klubit Ragit Morati, i cili u deklarua për media që asë një cent futbolistve nuk do t'ju jetë borç. Edhe do të konsolidohen, edhe
do të ulen të bisedojnë çka do të veprojmë për sezonin e ardhshëm pranverorë. Atëherë nuk e di nëse mund na tregosh sepse tani je bërë trener i ekipit të parë, a janë paguar për muajin tetor futbollistët? Jemi me datën 15 nëntor. Duhet jemi sinqert, jemi dy paga mbrenda. Domthonë nuk jemi paguar dy paga, mirë po thash shumë shpejt, domthonë kryesia do të loj borxhin, cilin e duhet në mënyrë obligative të loj ato paga. Edhe sot do të thotë u deklarua edhe Ragipi që nuk do të ketë probleme, edhe di sepse jam aty pi themelimit të klubit që Ajvalia i mbon shumë premtimet edhe asnjëherë nuk ka ndosur ndonjë futbollist. Vitet e fundit një ndër klubet më korrekte në këtë aspekt. Korrekte edhe asnjëherë nuk i ka mbetur borxhet dhe nuk besoj edhe besoj që brenda javës spoku një pokë do t'ju jepet lojtarëve. Të shpresojmë. Tashmë jeni aty diku me skuadra tjera që luftojnë për mbijetesë, por kjo pikë ju ka dhënë shumë motiv. Kjo pikë na ka dhënë më shumë vullnet që të mobilizohemi dhe që të përqendrohemi tash edhe më shumë në lojën me Trepçen me rivalin kryesor që kemi që luftojmë dy ekipet për mbijetesë. Edhe besoj që me këtë angazhim që e bënën sot futbollistët e mi, besoj që edhe në Trepçe do të mundohemi të nxjerrim një rezultat pozitiv. Le të themi pozitiv mund të jetë edhe barazimi. Po, do të thotë jam i kënaqur edhe me barazim sepse aty jemi shumë afër me ekipet cilat po luftojnë për mbijetesë dhe për barazh, jemi me pikë të njëjta me Dritën, Ferizoj është një pikë më pak se na mduket, edhe Trepçe tash është një pikë. Cilin e shek kundërshtarin pra që do të mundohesh që në fund sezonit ta keni për fundi? Do të mundohemi që Ferizojnë ta kemi për fundi, edhe thëmë me keqore thëmë dhe Trepçen, sepse dëshira jonë është që ne të ikim mbijetesës, Dritën nuk mund të thëmë se është në zonën e rrezikuar edhe pse me pikë jemi të barabarta. Për shkak të mikut tuaj Ismet Munishi apo? Nuk është puna për shkak të mikut tim Ismet Munishi, mirë po është puna që janë një aftësi të Ismetit shumë mirë, e di sa punon edhe e përgatit ekipin shumë mirë fizikisht edhe taktikisht, edhe është organizuar klubi Dritës mjaft mirë, domthonë i kanë kushtet shumë të mira, kështu që nuk e ka problem Ismetit të punoj me ata djelmosha edhe të ikë zonës. Mbetet që jetë trener, falënderit shumë që ishe sonte në studion e Arenës. Faleminderit edhe juve.